Kemi më falë shefi. Falë, prit. Rof shefi për sipër. Kujdes. A pse në autobuz, a? Po policë, pse ti në një herë kështu para, siç i dalim të policët. Nuk kemi mbaruar shumë herë komisariat, domethënë. Nuk kemi mbaruar akoma. Ke shkuar komisari, ke pasur këtë? Jo, jo, s'kam shkuar, por kam parë për filma. Ju hipin kështu sipër, i bëjnë kështu presion. Ma trajtoni pak rëndshëm situatën. Se së ndjen farën presion shumë. Shefe, ti e kje shefe më dorë. Jo, ka i shërën shumë. A një ratë. Ti është për balë të edhe, mos ishë ratë. Ishë drejtë. Të drejtë e kam. Talon? Ju. E, Allah, Allah. Mani, pak, ju lutëm. A ju kanë lidhë njerë me pranga? Do më thënë, me pranga, me pranga. Ja. Olsi. Duke se e pas ka një rast, që se mbanë mëndë, ka qene martë ose indë. Jo, asë mos, asë mos e mbanë. Asi, po ti ke lidhë njerë me pranga? Ja. Po ti ke lidhë njerë me pranga? Jam shumë tradicional. I shtrinë këmës a ke organi. Edhe ti, pa? Po, do. I do më dhe paka shumë i keni, po të një të atësia, duke të sigur bashketoni. Nesë, s'ka problem, bravo e qofë. Kishe një... Jo, do më në tjeshtë kanë ra prangat në tavolin. Jo, më kujtë. A, oke, jo. A, i qeka. Ja rezerva. Sa dubla, sa dubla, Olci, sa dubla ke bërë me Sarën për puthje në bus? Shumë. Mbi 10. Janë prish gjitha, duhet i bësh prapë tani atë. Nuk do të dalin transmetim. Duhet minimalisht bësh 3. Hajde. Ose është problem, e përsa... Ose hëngra bujarin, e përsa... Ose hëngra unë bujarin, ose përsi... Që duhet të kuptoj njërësi, se diskutohet ka shumë... Diskutohet ka shumë kjo pjesa e puthjeve në përfilma. Në momenti që s'ke që emocionale t'i aktron. Sara? Hajde bujar. A jeni vrejtës që t'a shi? Puthemi në busë. A përso pra? Ta mam të mam të kamë një këshu. Që t'ishtë këshu? Oke. Ja, di, ja. Qëtësi. Ja, është shumë e të vjeshtë, të shka që të shkë. Falim dhe në shumë, falim dhe në shumë. Ha, të më ullëm. Niku, bëm dhe në këshu, se kemi dhe një dytë pa më duara. I këtë dako, i. Pa më dytë vogla dhe ti tani, mos bëj këshu.